Razin gjinore. Fjala është për ju, zonja Spirovali. Faleminderit. Shumë faleminderit, Armenita, të nderuara kolege dhe koleg, zonja dhe zotrinj, duke uruar paraprakisht mirëseardhjen zonjave, mikeve tona, deputeteve nga Kosova në këtë takim, dhe duke ju falendëruar që më keni ftuar të mbaj fjalën e rastit në këtë aktivitet rëndësishëm, mleoni t'ju drejtohem fillimisht burrave që janë më pak në këtë sallë, apo atyre që po na dëgjojnë. Sikur secili prej tyre të pastajmen e takimit, të flasë me një burrë tjetër, duke menduar qoftë edhe një çast të vetëm si grua. Edhe ai vetë do të ndihet më mirë me veten. Edhe rrugëtimi i gjatë i shoqërisë tonë për të bërë më e mirë do të ketë një arsye më shumë për të qenë i tillë. Bota e tyre do të ishte më e mirë nëse ata do të mundin të mendonin qoftë edhe një çast të vetëm në ditë për gjysmën tjetër të kësaj bote. Atë që mitologjia, historia, politika, rendet shoqërore e superstrukturat në tërsi kanë dashur ta nxjerrin në periferi, në një betejë të gjatë të luftuar ndër shekuj dhe ende të pafituar plotësisht, duke kuptuar se nuk mund të ketë progres e drejtësi, paqe në kuptimin më domethënës të fjalës, e përpjekje më të ndershme e me më shumë dinjitet, se orvatjet për emancipimin e shoqërisë njerëzore, duke i dhënë gruas hisën e saj në këtë diell, e vendin e saj të merituar në këtë tokë që nis këtu si një cikël pambarim dhe është një ndeshje e pandërprerë me traditën e mungesën e dijes dhe me gjithçka që e ndan automatikisht shoqërinë në dy gjysma të pabarabarta, ku njëra trashëgon, ruan apo çon më tej e përsi, e shpesh edhe dhun mbi tjetrën. Duke thënë këtë, mendja dhe lutjet tona shkojnë që nga vatrat e nxehta të luftës reale ku gratë e fëmijët janë viktimat e para, në skajt e Europës, në Ukrainë apo në Lindjen e Mesme, në Afganistan apo dhe gjetë ku të qenit grua, nuk është vetëm dorë e fatit, por dhe fat i paracaktuar për të vuajtur për tej çdo mase. Ndoshta askush në këtë sallë më shumë se miket tona nga Kosova nuk e ndjen si dhe sa ato këtë ndarje. Do njëra prej tyre, fëmijë në atë kohë, do një tjetër më e re ose pak më e pjekur, ato kanë jetuar në kohën e përgjakur të luftës Kosovës, duke parë tmerret e luftës dhe duke punuar tani në paqe për të larguar pasojat e asaj lufte të tmerrshme. Respekt për to, simbolet e tyre dhe dhembjes dhe për çdo grua të aftë të lind njeriu dhe ta mësoj se si të respektoj çdo grua si qenie njerëzore, të mëveçme dhe jo si trofe nderi apo vul turpi. Falënderimi shkon edhe për zyrën e UN Women në Kosovë, Agjencinë për Barazi Gjinore të Kosovës, si dhe Agjencinë Suedeze për Bashkëpunim Ndërkombëtar për Zhvillim dhe Bashkimin Evropian, për mbështetjen e këtij takimi dhe për veprimtarive të tjera mbi zhvillimin e qëndrueshëm me fokus Barazinë Gjinore. Të nderuar miq, objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm janë bërë tashmë një referencë e rëndësishme për të gjitha vendet. Ky orientim global i zhvillimit dhe i lidhur, madje edhe i kërkuar, nga sinergjia e domosdoshme midis rritjes ekonomike dhe konsolidimit të sistemeve të mirëqenies, pra përkthimin e rritjes dhe zhvillimit ekonomik në një jetesë më të mirë e më cilësore për qytetarët. Objektivat e zhvillimit qëndrueshëm dhe Agenda 2030 lidhen gjithashtu me angazhimin e përbotshëm për të ndërtuar vizionin dhe krijuar premisat që në perspektivë afatgjatë të eliminojmë, ndërsa në perspektivë afatmesme të zbusim reformat e ndryshme të pabarazisë. Zhvillimet në botën e sotme janë asimetrike. Asimetria më e dukshme është ajo midis zhvillimit global, zhvillimeve rajonale, zhvillimeve kombëtare të vendeve dhe zhvillimeve lokale mes tyre. Për të zbutur këto asimetri, janë ndërtuar mekanizma, struktura, programe zhvillimi, bashkëpunime e partneritete, janë mobilizuar burime, të cilat synojnë që pabarazitë në nivelet e mësipërme të zhvillimit të mos shndërrohen në bariera të rajoneve, vendeve, komuniteteve dhe njerëzve. Në Shqipëri, asimetria më e dukshme ishte midis modelit të zhvillimit ekonomik dhe sistemit të mirëqenies sociale, produkti të cilës rezultonte cilësia e ulët e mirëqenies dhe niveli problematik i varfrisë. Për dy dekadat e para të tranzicionit, kemi pasur një rritje ekonomike e cila nuk prodhonte punësim dhe përpasoi anonte drejt një rritje varfëruese,
e cila rëndonte më shumë ti mbi gratë cilat humbën pozitat e tyre në shoqëri. Për të shmangur këtë tendencë, politikat e zhvillimit gjatë dekadës së fundit ka synuar sinergjinë mes nxitjes së zhvillimit, rritjes ekonomike të qëndrueshme, nxitjes së punësimit dhe uljes së varfërisë. Kuvendi nga mbështetur me kuadrin e nevojshëm dhe adekuat ligjor, zbatimin e programeve qeverisëse drejt objektivit më sipër. Unë nuk kam as tagrin dhe as mundësin të formuloj teza leksioni edhe në një çështje të tillë, por modestisht mund vrej se gratë dhe vajzat, si gjysma e popullsisë, kanë qenë subjekt më delikat si pasojë e aksesit më të pakët në burime, në politika, në programe dhe në vendimarrje në shoqëri. Ne jemi të vetëdijshëm jo vetëm për adresimin e kësaj situate që ka ardhur në përmirësim progresiv vit pas viti, por edhe kemi shpallur si një prioritet bazë të politikave tona. Dy angazhimet e rëndësishme të kuvendit Shqipërisë drejt zhvillimit qëndrueshëm dhe agjendës 2030 janë realizuar në mënyrë të njëkohshme dhe në sinergji me njëra tjetrën në dhjetor 2017. Përmes rezolutës për objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të agjendës 2030 të Shteteve Anëtare të Kombeve të Bashkuara, Kuvendi i Shqipërisë ka theksuar përkushtimin e Shqipërisë për të integruar objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm në politikat kombëtare dhe për të mbështetur zbatimin e tyre. Rezoluta nënvizon rolin e rëndësishëm të qeverisë, të kuvendit, institucioneve publike dhe përfshirjes së aktorëve të tjerë, përfshirë shoqërinë civile dhe sektorin privat në arritjen e këtyre objektivave. Përmes rezolutës për dënimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave dhe rritjen e efektshmërisë së mekanizmave ligjor për parandalimin e saj, Kuvendi i Shqipërisë u angazhua për dënimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave dhe për përmirësimin e mekanizmave ligjor të parandalimit. Në vitin 2021, Qeveria Shqiptare miratoi strategjinë kombëtare për barazinë gjinore 2021-2030. Përpjekjet tona na kanë dhënë rezultate në mjaft tregues sasior të pjesëmarrjes së grave e të vajzave. Në Kuvendin e Shqipërisë kemi caktuar objektiv rritjen e pjesëmarrjes grave minimalisht me 40%. Në këtë legjislaturë kemi 50 gra të zgjedhura deputete, të cilat përbëjnë rreth 36% të numrit të deputetëve të Kuvendit nga 29% që ishte në zgjedhjet e vitit 2017. 5 nga 8 komisionet e përhershme të Kuvendit drejtohen nga kolege gra. Gjysma e anëtarëve të Këshillit të Ministrave 9 nga 18 janë gra. Këshillat bashkiake kanë numër të barabartë grash dhe burrash. Kjo ishte e paimagjinueshme disa vite më parë. Dhe ky nuk është vetëm sukses shifror, sepse pas çdo drejtuesi grua, si një efekt kaskad, edhe bashkëpunëtoret e tyre gra dhe numri i drejtueseve të institucioneve të tjera është rritur nga viti në vit, duke sjellë edhe një rritje cilësisht të punës së këtyre institucioneve. Është pozitive që Shqipëria dhe Kosova janë përkushtuara ndaj agjendës 2030 dhe kanë integruar buxhetimin gjinor në legjislacionin kombëtar, një tjetër dëshmi e përpjekjeve tona për të avancuar barazinë gjinore. Kjo përputhet edhe me tregusin përkatës të objektivit të zhvillimit të qëndrueshëm, i cili kërkon mobilizimin e burimeve publike për barazinë gjinore dhe fuqizimin e grave drejt një shoqërie më të drejtë dhe më të barabartë. Ka dhe praktika tjera që Kuvendi i Shqipërisë ka marrë e të tjera që do të ndërmarrë në të ardhmen në këtë drejtim. Ne kuptojmë qartë se barazia gjinore nuk është as qëllim në vetvete, as një objektiv që targeton gratë dhe vajzat vetëm, por është një kontribut i domosdoshëm për gjithë shoqërinë, për demokracinë si sistem dhe koezionin social si rrjedhoi. Uroj që ta shfrytëzojmë këtë mundësi për të shkëmbyer përvoja dhe për të mësuar nga njëri tjetri, si dhe për të ndarë ide të reja e praktika novatore. Le të kuptojmë se çfarë kërkojmë dhe meritojmë, çfarë po bëjmë dhe çfarë duhet bëjmë më tej, është një proces i hapur që nuk ka fund. Është një luftë me betejë të përditshme. Le të bëjmë më të kuptueshme se nga kjo luftë me burrat bashkëluftëtar e bashkëmendimtar dalim të gjithë fitues. Ju faleminderit. Ju faleminderit shumë, kryetare Kuvendit, dhe shifrat që ju përmendët vërtet janë inkurajuese edhe për Kuvendin e Kosovës, edhe për kontributin dhe përpjekjet që donatorët dhe organizatorët dhe UN Women në bazat vazhdueshme fuqishëm dhe me ngulm vazhdojnë të punojnë dhe të përkrah politikat, iniciativat, aktivitetet në arritjen e barazisë gjinore në vend.
Shembulli i Shqipërisë natyrisht që shembull inkurajues dhe model për ne, përveç se ndajmë një komb, ndajmë një gjuhë, besoj që dhe aspiratat i kemi të njëjta.